والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك خير الخيرات، ترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلهم من قال فيه نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. ما من الله تشمشيش بمشروسه فردرم الله جل جلاله وزود كروس البطرة ونشتيد بكيمة الله وشوشين تداشوين التي تدرقوين التي مهمين صلى الله عليه وسلم dhe bitë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në gjykimin. Allahu më xhallahu xhelal në lutën e tij të them, o Allah, më kërkoj për të xhenetin, sa ti më jap zot më anso, që të punoj, të veproj dhe të sillemi ashtu siç e ka dhënë banor në xhenet. O Allah, më ruaj nga zjarri i xhenemit, sa ti më jap zot më anso që të punoj, nga çdo gjë që mund bëhet çka për të dënuar në zjarrin e xhenemit, për fjalëve, për veprat, për sjelljen. Allahu të rëzëllarë në lutëm në forcoj imamën dhe besimin, Allahu të lutëm në erbulloj punë të bohës tjetër, së patëshin atë të tjetë këthimin, Allahu të rëzëllarë në lutëm në erbulloj punë të kësaj dhujanë, së të këtu për e tërë, jetë në kësaj bohës të këtu për e tërë, Allahu të lutëm që jetë ajo të qëkak, që në shtohën së babët, mjetë e zotit, Allahu të lutëm që ndekë ajo të qëkak në sëpët, që me të në nërbitën edhe gjunarat dhe rukatë. I lutëm Zotin që dëshëllarëm që t'jemi në sotë për atë në njërë për cilët Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ka përmësuar dhe të thëmë sa herë që njërë të punën në në shpi për shpia dhe Zotin për të lezuar fjallë e Zotin ose për përmend Allahun, më shqia e Allahun për dërë për këta njërës. Allahun më shqirovë. Dhe të prioritet që të si shpirtërore dhe Zotin në që të zemë të shpirë. Dhe të rëthorim me melajkë të Allahun të kuzë Allahun që bashkë në të jenë dhe melajkë të ti prezent. Allahun dhe të përmend të ti ku është e, lusë Zotin që ti jemi vizit pa përështim, për e të një njështë që Zotin në këto moment dhe i përmend të ti ku është e. Ka thëmë dhe jamiri sallallahu alaihi wasallam dhe për qohë të njërës dhe këto të bimet dhe takime, një zëtë rëtë në gjithë të qohëni se Zotin u abëfarë në gjynahën, gjithë të kësia që i këmi pasë, Allahun u abëfarë të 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 Ti është musliman, është njërësi. Ti është besimtarë në njërë, është periati. Ti është musliman dhe besimtarë e këtët, nërme që kjo është qëllim një, për që në zotë që dëzëllarë nësotë njërë njërë, të në këtë bo, për që në musliman dhe besimtarë e këtët. Dhe Allah që dëzëllarë në njërë në kalëm për balë së provës, së përmjërësimin, origjimin, regullimin të vetës ti në jetën e kësaj bote. Në bazë mundit, në bazë të lodhjes që do të bëjë njëri në jetën e kësaj bote, do shpërblet nga Zoti i gjithësisë, normalisht jo barazim me atë që ai bën, po me shumë fishin e asaj që ai meriton. Sepse këtë bësh me mëshirën e Zotit, këtë bësh me faljen e Zotit, që Allahu më të dëshërojë të tregon robin e tij, jo me drejtsinë e tij, e të rejton të dashmën e ti, jo me drejtësinë e ti, pa të rejton me mëshirën e ti dhe në mirësit e ti. Nërko që të tjertë, Zotë i të rejton, Allah më i të rejton me drejtësinë e ti. Ju jenë atë që meritojnë, nërsa besimtarë do të jatë minimumin dhjetë fishi i asaj që meritojnë, si që ka përmëtuar për të Allah më gjelë e gjelatë në përmjet përmëtimin që ka përmëtuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Mendon pak për këtë situatë, të këshijat janë në raport barazie, një minim, ndërsa të mijat janë në raport minimal
Nimet diyet, pastaj mund shkojmë nime 7-10, pastaj mund shkojmë nime 700, nime 7000, nime 7000, e kështu me radhë, dhe i sa shkojmë një rast të caktuara dhe në punë të caktuara dhe pandohaj. E kur me ndonë një ju, të kësijat se si logaritët dhe të mija se si logaritët, thonë valë, a ka me një që do të futë të gjenë? Me rodhenë e Zotë në berekua se ka një që do të futë të gjenë në shumë. Shumica njërë të të gjenë në gjenë. Shumica njërë të të gjenë. Si ka mundësi? Që Zotë ishë në fishovë e shumë të njërë, e prapë të ketë njërë që të futë të gjenë në gjenë. Kjo është sfida e njërët, njërët e cërë botë. E në dhe i fara ka në të më pejate, dhe jë në rëgëm, e jëgëm, e më se më amena. Zotë është e cili i dha njërët jetën dhe vdekjet, dhe e sotë në përtjetuar jetët e ti në të botë, për përtjetuar kësa është vepër mirë, apo nuk është vepër mirë. Për të ashtu dhe Allah, është të gjithra në Kur'an, në të rëgëm pikrështë të moment, momentin, e peshimit mes të mirave të cilat, e nga me dhepullet në oazimu, fa ulaj në kurën gjithu. Ata cilët vepat e tyre të mirë dhe tjetë më të rëmë dhe në botën tjetër, dhe tjetë të shpëtuar. Po përbërë në tjetër, që farë të zotë që, fa ulaj e të dina khasin u e fërse në me e li, jam në të jemë, o me në khafet në oazimu, e ata njërë cilët të tiket peshore e vepat e të mirë të lehta, dhe të qia të të ndërë më shumë, ata të punit në ratë parë dhe të vetët të tyre, pasaj të punit familjet të tyre, Allah më nërë. Kështë që besimtari mundohet që tjetë të ka i grupi njërë që mundohet të bërë lovarit sa që tjetë për saj botë. Nuk është për tërë për besimtari në që të punojnë me lasë edhe me letër, edhe në mashinim. Dhe të bëjë lojë në botë, ku është? Nëse është një të farendore dhe dhamë, që Zotë të tja për sukses, dë vazhdojë. E nëse është kejtë, dhe lojë e gabim në darë. E përë në darë, që lojë e zhë, atë që duhet, atë e këtu prejtë o Zotë në fatë, se unë nuk kam atë që duhet, dhe përdojë është e Zotë gjëndë e zhërarë. Allah në gjëndë e zhërarë dhe to Fëmë i jamë në këfarë dhe rëtë të kërëja, o me jamë në këfarë dhe rëtë të shërëja, kush bërë qovë sakrinë të nërë në një fa për të gjendë të njëgjimin, të shfashtë. A kush mëndë sakrinë të nërë në vogë, e të kejtë të prapë ka për të gjendë të njëgjimin. Që do të se kejtë është me në lori të cina është absolutë. Për të ashtu të zotë që të zhërë në jetë tjetër, i të ndohet Ma aminet në në kajën më të bërë, o ma aminet në shërën më të bërë. Qa do që të të këtë bërë në të botë për të mirëve të të gjejë, do të fi prezente, do të shfaqë. E qëfar do që të të botë njëtë në kësaj botë, për të kësia dhe prapë do të fi dhe do të shfaqë. Për të ashtu i me që është e cili në të botë i botë në lojërit mirë. Dhe kjo është të kryshë tema për cilën ne të kasës. Lojërit e vetës dhe si në dikon për atërin, lojërit e vetës ose në dikëshyruja dhe vetës, është adhurim. Si që adhurim zonë kërë fajnë namazën, kërë bërë në gjërim, kërë jetë sadakar në pozeqatën, kërë jetë rikë në qështë e dhikrit, në timit kuranë, në shumëta. Prej formën e të adhurim në është që ti të kontrolosh vetën të ndë, që ti të dikëshyrësh vetën të ndë. Dhe e pas të jetë të kërë vetën të prindë. E ajo e në anu të kullarë e të më nëfësut, më e patë të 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 për cjeni këtilë, o është këtë besuar funksion e Zotit, dhe që se cilit shohë se shfar ka përgatit për nesër. Nesër për atë fjallë takimin e Zotit. Normalisht që nëse njëri ju do të mbiqyre vërshë në mishë vetën e ti, do të majnë kontrolë vetën e ti, do të adhuruaj Zotit që në gjelarën në këtë punë, a do të ndikoj kjo pastrimin e shpirtë të muslimatë, do më është që pa. A do të ndikoj kjo vjerësimin e ti, normalisht që pa. Dhe në pikrisht për këtë temë po flasim, se si ndikojnë adhurimet e ndryshme në pastrimin e shpirtit të njeriu. Sepse Zoti për të punë Zotit me jamë në to, i Zotit që njerëzit ditë si të adhurojnë Zotit, pa edhe ti që t'je
che è il dominio della vita stata, che è il dominio della famiglia. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. زوتي تregon mirësitë e ndaj besimtarëve, sepse ju solli atyre një profet prej tyre që ju lexonte njerëzve fjalët e Zotit dhe i pastronte shpirtrat e tyre. Pra me fenë që solli, pastron shpirtrat e njerëzve. Me fenë që solli, dëlirëson, i dëlirëson njerëz, i bën më vërtet njerëz të mirë. I bën më vërtet besimtar vërtet. Allahu te zotëru anë të thotë në Kur'an, ja ju të dinë amanu, aminu billahi wa rasulih, o ju që keni besuar, besoni në Allahun dhe ndërguarin e tij. O ju që keni besuar, besoni në Allahun. Patër, pse do të ndodhë sot një jetë, do të thonë, o ju që keni besuar, çfarë do të keni besuar? O ju që keni besuar në Allahun dhe ndërguarin e tij. Tho, o ju që keni besuar, besoni në Allahun dhe ndërguarin e tij. Që do të thotë ka besim dhe besim. Ka besim se një ju beson, dhe ka besim që një ju e ndjen të besim. Është pikërisht ky lloj besimi që ndikon pastrimin e shpirtit. Dhe një përgjigje që ndikon në ndjeshmërinë e besimit është që një ju të marrë llogaritë e tij. Që një ju bëjë hesabet, por po shkon. Njerëzit në përgjithësi, njerëzit në ty në bëjnë llogaritë. Kur dikush shkon për të futur një punë çfarë më parë, shet sa është rroba, puna e parë, shet sa është rroba. Pse? Sepse do të llogarisë nëpërmjet sa rrobe, që do të llogarisë nëpërmjet sa rrobe, uji do të llogarisë nëpërmjet sa rrobe, parentë do të llogarisë nëpërmjet sa rrobe, ushqime të fëmijëve etj etj etj, pastaj do të jetë vetëm. Edhe njeriu përballë jetës sa mshueshme, përballë jetës së përjetshme, përballë jetës së përjetshme, shet. Kjo është një kondicion të drejtë. E blen afiretin, apo nuk e blen afiretin. E mençur bën llogari. E mençur bën llogari. E nëse muslimani, në çdo detaj të jetës ti, mban llogari, mban shënim, ti mendon se ky njeri nuk vlerësohet për këtë lloj sjellje dhe edukimi shpirtëror, nuk është vlerësohet, pastrohet. Nuk është njerëzit e tjerë. Nuk i shenë gjërat se si shohin të tjerë. Nuk i lexojnë gjërat se si i lexojnë të tjerë. Nuk përballen me provat dhe me problemet siç përballen të tjerët. Sepse ai çdo gjë ka një llogaritë dhe ka llogaritë. Ja vjen në matë që ndihmo për të çëndrim. Si mas llogarive, ha? I bjerë që i vjot. Atëherë s'ka. Si pas llogarive i bjerë që i vjot, prince që ka problem puna, atëherë, po, e kështu më radhë. Si janë një këtë punë, më përgjithësi njështë janë të kësaj kategorie, apo të kategorisë punë në njëzët dita, apo dita tjetër, në njëzët dita, apo më përgjithësi njështë janë këtë pjesa 2, kategoria 2, punë në njëzët dita, njëzët dita, punë në njëzët, falë, njëzët, punë në njëzët, punë në njëzët, punë Të jeshtë një kategoria parë është privilegjë. Për të është të zotë të djarë, i vëllëdina, në nusë biru, vësa biru, vëra bitu. O i shkini besuar, dorovi, ushtrohuni në dorim, dy, dhe të të ra bitu, përshëtrohuni dhe mundohuni për të arën dorim. Shështë një lejë, se po t'ishtë ashtu në rrëlojshën gjithë njërëzë, po t'ishtë ashtu në të qipëshën në muslimat problematik. Pse se që i të edukuar shpirti të tyre, që të t'ishtuar shpirti të tyre, dhe të t'gjeshën mashallah, korret mirë me Zotën dhe mirë me njërëzë, të kërjesën. Gjithë problemi është se nuk është kuptuar mirë feja. Gjithë problemi është se njërëzë nuk bëjnë doari, nuk i bëjnë mesaj që Gjithë problemi është se nuk ti në bikëshyri vetë-vetët e tyre, fjallët e tyre dhe veprat e tyre duke dalë nga katrori i vetë-vetës e tyre, për të arsye gjithë kombinimet qëtë një qëme
mes njerëzve që falin namaz dhe që bëjnë sjellje të çuditshme, mes njerëzve që bëjnë Ramazan dhe kanë sjellje të çuditshme, mes njerëzve të cilët shkojnë haxh dhe bëjnë sjellje të çuditshme, mes njerëzve të cilët japin zekat apo sadaka, po kanë sjellje të çuditshme. Pse? Sepse adhurimi tek njerëz është thjesht edhe punë që duhet bërë, pa përjetuar esencën e adhurimit dhe efektet që ai do të japë tek zemra dhe tek shpirti besimtar. Atëherë ne ndalim pikërisht tek kjo pikë. Normalisht tarjet këtë gjë duhet realizuar me të kur një njeri konsiderohet që me të vërtetë ditë po dorë të mirë. Kur një njeri meriton të quhet mikqyrës e rrejt e vetës tij. Omer ibn Abdulaziz, njëri prej halifëve të mëdhenj, ka paspakuar një njeri vetëm për të punë, për veten e tij. Mos u bë halifë, mos u bë i pari musliman. Pagu të një njeri vetëm për të bolluar, ku është me adhurimin, ku është me përgjegjësinë ndaj Zotit, ku është me punët e mira, ku është me gjunat, ku e ka shkel, ndarë me të raportin. Ne nuk kemi se Omer ibn Abdulaziz në pak një njerëz për të punë, po të paktën mund ta bëjmë. A mund ta bëjmë punë po për Zotin, mund ta bëjmë. Normalisht njeriu mund të ketë moment të reflektimi. Një moment të caktuar që në fundë reflekton. Një moment të caktuar që në fjalë reflekton. Dhe çon të çka reflekton. Mund të ketë njeriu moment të reflektimi. Ne po nuk duam që këto punë të jetë momente dhe çaste. Duam që këto të jetë e përhershme. Kontrol dhe vazhdushëm. Sepse Zotë i thotë, jo me të që në kullu nefsin me amilet, me në fejnë më të barë, o me amilet në su, të rojnë të rëve në bejnëm më bejnëm atë, e në bejnëm. A ti, qëto një të gjerë që ka për një dhe të keqët, mi po të të shohë dhe që mes ti dhe të keqët ishte stanë të madhë, të samë rrë të pishtë, në për në shkjo punë pasë. Njeri do të korë atë që ka mbjën në jetën e kësaj bote. Si arjet? Arjet mikëshyria dhe kontroli lovaria e vetë ndaj nefësit dhe ndaj vetës, nëse njeri ju arjet disa orientimi që ne të tjapin inshallah altara që janë 6 sotë, shpesin e të mëllën sotë. E para, shef kushtet e kontratës. Në ndonë për herë që janë kohë e njërësit, ka shku hajë ose modra, ka shku me bletë një shka, ose me bojë një kontratë një firë, një gjonë të tjere tjere, latët kanë qenë kukra, një gjonë të tjere tjere, besurë shkuria ka qenë, që ka tonë fukarën, i ka fukë një firë. Kur ka marron punë që e ka firmos, dhe e ka punos më derit, dhe e ka mërë një kopi dhe e ka qënë shpija në darbet, e ka hapë. Problem shumë më. Që ka mërë? 1, 2, 3, 4, një fjalli, një presje, një dhe, një edhe, një pik presje, një pik, janë vendin e duhur, një apostrof, si për një sëje, apo si për një qëje, e tjerë, e tjerë. Atëherë, qëri në mëneti, së të ka fajnë një. Që do të bëjë gjykatësë? Që do të bëjë hoqë? A e ke firmosë? Po më një punër në kisha dhe një besimit cilat. Tani pëse do të besërë të një një? Ti mund të kesh shumë drejtë. Po, problemi është në gjykë, kjo punë në bëndovi. Mund të kesh drejtë, da e ti në thotë jo, a e ka vetë. Dhe thotë, se shpaj, po të kishe probleme të oshte. Edhe është të forse të tjerë në tila raste, ta dhe të zonë, po, të një popë të me shëgjërë dhe me zëtë tarë. Në? Atëherë muslimani, shëhë kushtet që ka kontrata. Kushtë kontrata jo? Indë Allah, që të amë në një në
بأن لهم الجنة. مال چې دا درې شو پرې سي د جنت که ما هو پلاس وته سره د ژوند بلاد مشکیر د نړۍ او بلاد م شپنځي من تی چا چا سي شپیر په چا چا د کوزو د بلی نه دا شپیر د جنت یو په زو ka më përë njështë dhe dukoj shpjetin që fitoj gjenetit. Sepse gjenetit është vendi i pastër, vendi i mirë, dhe nuk mund të futët në gjenet, vetëm se një shpjet i pastër dhe i mirë. Për të është një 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 ndodhë të botë sprova, probleme, të një gjonë në vane, probleme të vane, një dhe gjenetit, matje, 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 më shkoj punë që duhet pas prova në gjenet, a që keshë është në cimë në të botë, sa që duhet më pasur të në gjenë në cipuna e hegurit. Unë në kamë në dushë dhe në kamë në gjenë në qakërë, dhe fusë në kurë, dhe fusë në zemë. Edhe pia e qëtë gjërë, e rrani në shalotet i parë. Edhe gjenetë është veni bukur, veni i mrekullushëm, veni i pastor. E në gjenetë në fundë dhe të një i pastor. A dhe shqipë se qëpa ka rëku zote që të gjithanë për i për njëju që të fitoj gjenetit. Lezoj e surë në shëms, që të zote të fundfare, ka të të flehanën zë ka. Ka pështëtuar më të tjera i që vetën e ti e ka pastruar. Pastruar me të vetën, më së që pastruar në gjenë, pastruar me vetë bërë. Si e pastruar me vetën timën e vetë bërë, nuk e që të korekt, nuk e që një rejtë, po edhe duke e pastruar shpirtin. Nga shtë që është mund mama e pejnë. E si pasë të mbajtës pejnë, nuk isho gjërë dhe shtë zhduhet, nuk ima zhërë dhe shtë zhduhet, edhe bi nga bim, bi më kalë bim gjuna, dhe kuj, si ku tishtë edhe kuj problemi, në tishtë i zhjëshë, por problemi është ku njëju nuk tërgohet korekt në rrëdresa dhe së pëndohet, kuj është problem. Kor bje në aranjë dhe nuk pëndohet, kuj është problem. Kesh probleme, është normale, të kesh një nga është normale. Mirë po, jo normale është në ti rëshqet dhe nga po, më së pëndohesh. A dhe gjithë e partit në të shosh kushtet, e saj kontratët. Qëfar këtë të zotit ka kërkuar? Dhe kushtë të tjetë shpërbimin nëse ti e përpërëcon kushtet? Dhe kushtë janë sanksionet, që që se ti në përmbash kontratës, qëfar në të kesh, qëfar në bet? Po është problemi, po është nërë problemi pasë. Nëma ishte shpërmet në qëka të meshme, që se njëri përbarë marvesh dhe kontratës. Për të është për që vërët ahët. Në momentin që je bërë muslimat të tosë i këtë në besën zotë. Që dhe tonë ti o zotë, je zotë im, dhe më kam pranuar që ty këtë adhruesë si mbas të stamit si fejtë. Kjo është besa. Për të është ty o zotë në potekrave në këtë moment, Eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Pra, fjala jote, eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh do to ke firmos kontratën. Sulku është jo po pritë se u nuk e ti. Në momentin që ke thonë shahadetin, do të thonë se ke pranu pushtet e kontratës. I ke pranu të cita, i e të akor të cita, i e i bindur se kjo është të vërteta. Për të ashtu dhe shahadetit duhet të thonë, masi njëri të jeti bindë, masi njëri të këtë kuptuar, masi njëri të ati se qëto të tonë dhe për shfarë të bëjdojët, masi të ato shahadetit, si minimum, apo dhe e në maksimum. Po ka të shka që quëtë minimum, minimumi që duhet të arritë pa tjetër, që të vlejë shahadetit. Për të arsye, nëse Zotë të jetë mundësim, nëse Zotë të jetë mundësim, që të gjithisht në gjesë, dhe të thush me rezultate e të këmë të bëjda Zotë i më gadonë mundësim të sotë për botë e ti. Ka shumë njështë duan të bëjnë të reki, shumë njështë duan të bëjnë të reki, edhe më kam qëjtë të reki.
për botën e klimës zonë të të pastaj, problemi jo, se se shkëtëzon për kapitatë të të zonë të të e shkëtëzon për shkëtu, apo shkëtëzon për të prangos në gjenë. Allah më rrëmë këtë për zjarë, gjenë. E dyta, është që ti duhet të ndjesh në bikishyrien e Allah që është bitë. Ne musliman e kemi si besim që Zotë është mbi njerëzit. Po me kujë Zotë që është mbi njerëzit. I shenë njerëzit dhe për njëshet. I mbiqyrë njerëzit dhe për mbiqyrë. I gjonë njerëzit dhe për mbiqyrë. Normal që po. Atë e të, kjo është faza të. Ndjeje. Ndjeje se ke një Zotë cili po të shetë, një Zotë cili po të gjionë, një Zotë cili nuk i humbet nga shikimi, një Zotë që nuk i humbet nga dëgjimi, një Zotë që nuk i shihesh, një Zotë që po të mbikëqyr me një mbikëqyrje cila nuk i njeh kufijt. Ta ndjesh se Zotë i më po të mbikëqyr. Allah të dikur kërra në thotë njëri jutë, e në një anë në bjerë në Allah e ra, a nuk e tim një ju se Zotë po e shetë, po e tim, po mirë në mërë dhe u, ta di se Zotë po të shetë, e ta po nështo që që bje malë dhe, kemë në shumë që bje malë. Nëse jetë provi, dhe në shumë se shumë të pa, a më të pësh, dhe me ta të vëndë e lekë mësusë. Në regjim, jo, si mundë, si po të qërë, do të qovë që rastën kur, do të qovë që rastën përse ka me nuk bërë në qëka, përshem. Parë se kemë përshë një instanë, dhe instanë në dalëm një punë tjilë, po po flasëm si, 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 si problem, po po si, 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 si situatë. Ti e problem në këtë botë, nga aja jote, dhe dhe kështë e jote, nga më dhe të që ka në këtë botë, dhe dhe në më dhe që do i kështë në këtë botë, ti e problem, dhe kemi një zot, i cili, që lëvizjen e gjatë mund të marrë. E ti të kontrolonë të gjërë, atë që njërëzit mund të arëtën dhe atë që njërëzit mund të arëtën do. Atëherë, asë duhet me frikësu, asë duhet me pas për këtë zotë turpë, dhe në pritë për pëshefë. E po kjo është dalimi, mes besimit se Allah u të shefë, dhe në keshëmëris që lidhë për i besimit se Allah u të shërë. Ka besim se Allah u të shërë, të e kemi tjetë, përmëndërë. Ne të gjithë besim se Allah u të shërë. Dhe ka në keshëmëris që lidhë për i besimit se Allah u të shërë, kjo në njërë në vizë të cilam, në njërë në fire. Në njërë funksionon, në njërë në funksionon. Po është problemi, po është në e ka fajë. Por ku e vendin ti jam muzikon. Tuaj e keni prej vetëve tuaja. Se ti mos e të rastë të shkuat. Ndjeshmëria është prish, ndjeshmëria është zbevur, ndjeshmëria është ftohur. Kush e ka fajë? I Zoti i kujt i këtij mjeti që jemi ne. E ky mjet është zemra jonë. Se kemi dhënë pasdore, të është vetëm të mundim gjë ashtu si që duhet. Për të ashtu me jamën e Zotën, sallallahu në hadith, por foli për gradën të tarë besimit, që farë ta? Në tarë këtë Allah në ke në ke të rahu, fejnë në të ku të rahu, fejnë në ja. Ta avrosh Allah si kur e nga e parë. Kështë më e lartë. Gradën më e lartë të besimit është falësh në mësë, të falësh, si kur e këja Allah në përparë. Por dhe të shkura, si kur e këja Allah në përparë. Por për do me isti farë, si kur e këja Allah në përparë. E kështu në ratë, fazët të grupë, kërën, si më tënë, grupë i dy, kështë më i lartë, grupë i dy, të ndjesh se edhe pse nuk e shenë dot, a e ty po të shenë. Të patën, i grupë i dy. Dhe me përmet se si më tjetë shpirti një njëri ju,
si mund tjetë e brendshme e ti, në momentin që ai për çdo detaj ndjen Allahun se po e sheh. Jo vetëm kaq, por edhe gjatë tjetër, në çdo detaj sillet sikur e ka Allahu përpara, nga ato që shkoi, nga ato që lëvizi. Për çdo sjellje, për çdo vendim, për çdo fjalë. Si do të ishin muslimanët, nëse do të ishin të tillë? Si do të ishin shpirtrat e tyre? Si do të ishin vetvetet e tyre? Si do të ishin ta njerëzit? Atëherë, mos të tim mi e fejës, qëmë probleme. Kuptohi të si pi, ishte probleme. Dhe nuk është e kuptohë shumë njërë se sa ndikuese dhe qëfar efektin ka kësi temë në pastrimin e shpirtë. Së që probleme të tutit dhe nga kjoj. Për të ashtu është, ndjesia e mëqyre Zotit, ose ta ndjesh pas Allah për të mëqyre është për mënyra për të adhurimit. Formë për formë për të adhurimit. Ta ndjesh mëqyre madhët Zotit. Për të ashtu e mëve Zotit kush është arbatim. Zë të arbatim. Mëqyres. Mëqyres. Allah vazhë për vetën e ti një e mërë për që quatë arbatim. Mëqyres. Ti e provim dhe kemi një Zotë që po të mëqyre në gjdo detaj të ti provim që quhet hajatë të një, jetë e kësaj bote. Që kemi një Zotë që të adhe një kapital që quhet jetë e kësaj bote dhe po të kontrolon nga momentin moment se si ti do të shpërdojnë të kapital që quhet jetë e kësaj bote. Që dhurava më e madhe që Zotë që në gjelarë në këtë një. Ka të thënë, miqësia e Zotit që jetë në dy aspekte. Adhurimi, ose punët e mira, ose punët e mira dhe gjunafë. Si kontrolohet vetja dhe si ndjehet miqësia e Zotit në punët e mira dhe në punët e këqija. A rjetë në punët e mira atërë për njëriju. E në tjenë, miqësyrën e të madhe të Zotë, kërë e do një vepër të mirë dhe mundohet që kjo vepër mirë tjetë si pas dëshirës dhe vullnetit të Zotët. Veprave të mirë në Islam nuk është në, si me thënë, hapsia që njëriju t'i konceptojë se të doje. Apo në Islam njëriju mund të veprat mirë qatë qa me nëmej se kjo është vepër mirë dhe mund tjetë vepër mirë, apo e? Absolutisht. Vepër e mirë në Islam që në qdo vepër e mirë që Zotit e ka trajtuar së të mirë. Zotit e ka quajtur së të mirë. Atë e vepër e mirë do tjetë në përshtatje dhe në përputhje me dëshirë dhe vullnetin e Zotit me atë që Zotit e ka quajtur të mirë. Dhe nëse arrim këtë punë, duhet që kjo e mirë tjetë e përhershme. A ka përtim që një të fatë të mirë, një e përshemë? Ka miqësirë e Zotit i kënë një jepër? Ka dhe ka. Si një shkërëpinje, dhe ka fi kjo shkërëpinje. Një një që i falë Zotit njerë një për shemë. Qa një miqësirë ka kërë Zotit? E ka dhe ka shumë do. Dhe vepra njërë, do të tjetë si pas vullnetit dhe dëshirë së Zotit dhe do tjetë e prejeshme. Apo frasën për miqësirë. Miqësirë e Zotit nuk ka moment hutin një asfarese. As lodhje, as potje, as gjumë. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu nuk e merr as potje as gjumë. Që je vazhdimisht kontrollon. Atë tjetë vepër e mirë. Sipas atij standardi që Zoti i ka qenë për veprat e mira, veprat e mira, nuk mund të jetë kjo dhe shka që një ju e posit dojë dhe të kumbojë e për mirë, dhe kjo e për mirë dhe tjetë e vazhdojështë. Atëherë, vepër e mirë, që si pas standartët që Zotit e ka qënë për vepër e mirë, vepër të mirë, tjetë për hershë. Nëse jarim të treja, atëherë, vjen faza e sinceritetit. Dhe mund kesh parë, mund kesh bëndët, mund kesh tretët, dhe mund mësë qëjtetit të bëmë më bëmë, nësë bëmë bëmë. Atër dhe tjetë e sinqerë, dhe dhe tjetë
momentin që e bën një vepër të mirë, ecën në këto orientime, normalisht se cili prej këtyre pikave ka më për të ndalë të po nuk të ndalëmi, atëherë në vërtet ti je një vepër mirë që kontrollon dhe mbikëqyr situatën, ashtu si duhet. Kjo është vepra e mirë, po vepra e këqija, në punë të këqija, po edhe në punë të këqija, por e bën një punë të keqe, mbikëqyrja dhe ndjesia e mbikëqyrjes e bën që kthehet tek Zoti. Dhe në momentin që kthehet tek Zoti, pendohet. Dhe në momentin që pendohet, këtë pendim e shoqëron me disa pika. Kush ndjen keqardhje, heq dorë, i jep besën Zotit se nuk do të kthehet më këtij gjynani dhe këtij mëkati. Edhe kështu besimtari jeton në të mira, funksionon mikësyrë Allah. Në të këqija, funksionon prapë mikësyrë Allah. Kështu që besimtari, si do që të jetoni, në të mira apo në të këqija është në të mirë. Pse? Sepse e ndjen mikësyrën Allah. E kjo mikësyrë Allah bën që veprat e mira të jenë në vërtet veprat e mira, dhe veprat e këqija apo punët e këqija të kthehen në vepra dhe në punë të mirë, se sa do të gjyna që të pështi, që do të gati që të pështi, në momentin që u vendohet e Allahu sinqerisht, të dhimë të diçka të brënda në shpirë, të dhimë të diçka. Dhe hoqë e dorë, dhe ose në falë, normalisht që ajo e keqe në qurë, më e keqe të rizot, e mërë. Se do të e vërës ose? E në dhe mu, tobe, nëse një në tim keqarëve për të shka që ka bërë, kjo të posa është të nduar të zonë të qësit. Mikëshyria e Zotit në të mira, mikëshyria e Zotit pra ndjesia e mikëshyrë Zotit për bëjmë të mira, ndjesia e mikëshyrë Zotit për bëjmë të qia, dhe ndjesia e mikëshyrë së Zotit kër jemi të këqyra që atëm halal dhe të lejuara. Ka shumë gjona që e halal dhe të lejuara, që do të pështë punë e mirë, për nuk është punë e keqe, është mes pyrënë, diçka që quhet halal, diçka që quhet e lejuar. Si arrihet mikëqyrja e Zotit në gjërat e lejuara, kanë thënë që ti të ndjesh mirësinë e Allahut për të të mirë. Të ndjesh. Allahu që të ka bërë për të dhurabi. Atëherë ti duhet të ndjesh se Zoti ka treguar mirë, ta ndjesh. E si pasoj, ta falenderosh. Allahu xhallahu xelaluhu, pikërisht për këtë kapitull të madh të jetës tënde që quhet diçka e lejuar. Dhe pjesa më e madhe e jetës tënde është ky kapitull. Njerëz më së shumti sillen tek pjesa që quhet e lejuar. Atë ndjeje mirësi të Zotit. Se ka shumë njerëz të tjerë që nuk e kanë këtë standart jetesis që notojnë në gjërat e lejuar. Për të ashtu të obligohet me sëmëtar që ta pandorojnë Allahu xhallahu xelaluhu. Dikush tjetër në dietar dhe thotë mbikëqyrja e Zotit në farze dhe mbikëqyrja e Zotit në harame. Ka thënë që është mbikëqyrja e Zotit në farze? Gjohet, mbikëqyrja e Zotit në farze të bërë që ti t'jesh i rritë në sënetet, Allahu Akbar. Nëse një njëri e ndjen mbikëqyrjen e Allahut, kur është në farz, argument për të kush është rregullësia e tij në sënetet. Ato pleq punët e vjetër që janë kaq të rregullt në sënetet, nuk është fjalë boshë. Po xhallarë dhe dyni kanë mësu shumë mirë. Sepse një njeri i cili nuk i ikin asnjë sunetë të drekës, nuk i ikin asnjë sunetë të pasdrekës, nuk i ikin asnjë sunetë të akshopit, nuk i ikin asnjë sunetë të acisë, jo para se para s'ka komrata, nuk i ikin asnjë sunetë të sabahu. Qërë e bërë këtë burë që tjetë ka shkore? Qërë e bërë? Këto se këtë kanë djesi, po në aparatë. Normalisht
years to meet Adam first. The moment she had a problem with this man, not get a problem with her, not Paul, sent Yesira and Yeshua Allah, in the first to do it. Se po t'ishte e korrekte, dhe po t'ishte e kulturë, do t'ishte të sënete pisë. Allah më në falit. Ka të mbikëshyre e Zotit në haramë. Si mbikëshyre e Zotit në haramë? Ta një një i cilë jeshtë mbikëshyre si Zotit në qështët e haramë, do të potë sa Allah më gjithë në gjitha në. Ja më të ati një ju që duhet të nga qërat e papërqyshme. Që duhet nga qërat e përshinta. Një njëri të është korrekt, në gjopër të dushit në të të erë, në gjopër të cilë të të urryra, në të nga në erë në të qarë që është haram dhe prejë, atyre, atyre. Një njëri të është kaqë korrekt në të gjera, si në tjetë për njëri në harame, në mëjshë, Allah të të gjera në erë, edhe më shumë harame dhe për të këtë e lomë, se për njëri në harame është edhe korrekt. Me qyria të madhe, me qyria e Zotë Gjellë Gjellë, në një kërvështu tjetër, thua, ta më mikëshyrë është punën para se ta bëshë, e që në fanë kontratë, qoqë kontratë, marvesh ato kushtet, sankcionë. Mikëshyrëja e punës kërë jetë në punuar, kjo për cilin e folën, dhe e një fazë tjetër që është mikëshyrëja në basë një ju punën. Për si ta mikëshyrëm, kërëpoqë në ka dhëtë të punësit. Si ta këthej edhe jërë që me kompilu si me e papër në tërë. Njëri ju në natyrën ti është perfekt apo i gabushë? Gabushë. Sigur? Gabushë. Ti ke bon një punë, ke bon një aturën, ke një e më ushtuar një gjohë në tjere të tjere. Origina jo gabushë është? Origina është ti? Një në natyrën e njëri ju, normal, që natyrën e njëri normal është jo perfekt. Atëherë, në basë të njëri, në qa këshë lopë është në mojë në bëmë përgjithi? Hë? Së të parë. Pse? Një mësimon që falë një parë se nga qonë, dhe që mojë, që është lopë i ka bërë që një përgjë, mas të falë a qonë, do, e stop për Allah, e stop për Allah, e stop. Së ka bërë një që lopë, për dhe temi, estagfirullah, estagfirullah, tre herë mas farzë, dhe që që kohë një kohë, dhe që një falë namazë, të në gjurë kuramë të tjetë. Se që njëri në atyre të tjeshtë, jo perfekt, i ka përshë. A në për të ka falë namazë, që ti që në vajshë të një në bëbo, por që ti që përqinje ka që të të i dojnë me njëri që të atakoj në masë e cire përshë. Që të të bëjshë matë për një më apet që kishtë 7 vjetë që kishtë 20 vjetë. Lovaria ma zvej përse që ti ti përsho sot të falë se në me gjithë me sot i ku farë, nuk e kom bashkë të shtuar. Dhe i me që e ti që se ka bashkë të shtuar. Se vej a rrësë se të tonë për vetën e ti, në është, o kërë e që e japë këtë atit, në të japë në shumë delikatesë, të të indë ure ju anë në aratëllëmi, në një e këtë më kutohet se në një. Në ti një i zemës të jone, sot të zisë të tonë diçka që në nuk e konceptojmë do. Nuk kemi farë të pjesë. Epse mutohet të zemë në një herë, i mutohet në gjithë në ofre probleme, sa kemi në halë, dhe të ndashë për gjaminë, tre shkonë, mushët, depozita. Për këtë është të do të një dyrë fare Allah o të sa herë? Shinë herë. E me zonë të sasë, mëse i këtë e nga mazinatës, që konë të ditën? E kompenson të. Standartet tjera. Por kjo, ka që korrekt, ka që perfekt i përzirë për zonë, ka që zonë thotë në njerë në mutohet, po ne, ne e kemi në natyrë rutinë. E kemi në natyrë rutinë. Pra dhe, edhe kër falim, kër adhurojmë, kër bëjmë punë të mira, do të temi me njerë qëfar startë. Dhe kjo e rrëma një njëri nga vetë mështërimi. Kjo e rrëma një njëri nga vetë mesia. I të do në njëri jo, këtë në akshome, nësi më farë këtë akshome dhe. Në njëri që të do, nësi më farë akshome dhe, o zonë dhe. Orë si kërë kësha zonë për parë, o nuk e nuk qënë meni në asku. Në përshemi. A më të do në kjo, farë të do.
teşekkür ederim Allah'a ve de Rabbiye u kemansiyya atıya Sûr-i Estağfirullah Nebi Koyfali Allah'u Celle Celal Transmutu o sevap hükmü fatah ve Rabbil Allah'ın para sabrani ve transmutu o dinle diyan ettiği ibn oluyor. Merkez kovdu. Yani Fethi ve de sevap. Hı, çelik olsa. Onur ibn-i Khattab, Şükran ibn-i Khattab. Zal, Meymun ibn-i Mehran, nuk mund tjet njeri u devotshëm, deri sa ta marrë llogari veten e tij si ortak për ortakun. Çfarë ortakun? Çdo gjë, ty ka ekonomistë në vetë, ty ka ekonomistë në vetë. Që se cilë për llogarit e vetë, që se cilë nxjerr përfundimet e vetë, absolutisht. Thotë njeri nuk mund tjet i devotshëm deri sa ta konsideroj nefsin e tij dhe vetë veten e tij si ortak. Pa të vërtetë. Çimlerden tutan
Ja, nuk vuj. Bëtë shumë qirë një ju, kur shpërte glasën e pa një një. Bëtë qirë, ndihën shumë një. Një ndihën, edhe ma shalla, desë i busqeshë. Gjibeti në imet është njësën si glasën e tamë. Nuk e një një që me shaka, të fëfëdë. Me shaka, Allah më rrë. Edhe thotë këtë këtë, e parë të që ishte më bërë problem për mu, ata në të lojë, ne nuk i të lojë. Ata në ishte në lojë në darë, ne nuk i të lojë në darë. Edhe më lojë në lojë në kibet, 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 kibet. Ne e shumë për kibet, se shumë të bjerë. Nuk da dojë në ota, ne do të kush është kibet dhe kush është kibet. A i shumë, në nuk ka më nërmale, flasë për vidonë, flasë për vidonë, pa më së për këtë rejë, është vërtet të që bakovë, i mërë që. E da e shumë është do kibet i pjesë e të sponsa që ku përnë për të lojë në darë, me thonë më po kibet sot një, në përshem për shumë sot në darë, që mi qësë si kibet nesh, mërë një të pavë të apo po kibet sot, 94% që mundet të thot, kibet s'ka, x. Pse? A shumë është bërë një betë i pjesë e jetës, sa që nuk po e da mund të të posë bërë një betë e nuk po është. E këto burat e që burat e eshë në këshë këtu punë që po shkotë në puna mirë, dhe të thamë si ta heqin, edhe e bon që sa heqin për një një betë, me agjërë. Bona një betë sot, të redit e gjërë. Në shkimë. Thot, e këpër, a të rrinë një agjërë, për shkimë, për shkimë, për shkimë, për shkimë. Edhe si kusht po e u e një kontë, ta atëherë do të vendosëm që për shto kibet me pakuit 5 lire. Atëherë do të dam kibet. Allaj, me të përke njëku, këtë qepi, problemi që. Atëherë do të dam kibet. Në që do të se, ta në haka që në po falë, edhe i zobi bukur, tashku, kara, të kopsë që kishte për para shpisë. Namaz, këtu. Marë e namazë. Bonë të vërë. Nesë të masë e të vërë e mështë namazë. Në mashallah, marë në prajë në vërë. Në mashallah. I dorë e të vërë e zonë. Ta e qëta i kopshti, atë kopshti të taja për i të dalë. Se zonë që të i bëndë zonë, këtë dhe gjithë zonë që të i të. Në e dha, e dha për i zonë, gjene që dalë. Vjen pika tjetë që është, përpjekja e vazhdushme. Përpjekja e vazhdushme. Kjo që një folën për të, a më tonë kjo që një folën për të, nuk është diçka që arrihet për kësaj të gjërave që mund majnë asante. Po kjo është diçka që duhet një njërë të ushtrojë dhe të ekipojë dhe të rëti vazhdimisht, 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 dhe i sa darina të pasë tjetë i këtilë. Omër në këta për në të taranë, vjeni ti dhe me falë namaz në këndis dhe ishte falë gjelatë. Ishte falë gjelatë. Si e dukoj në nëfësën e vetë, këto nuk kemi për me dërë, kemi për me edukim. Kishtë një topë që kushtonë të 100.000 dire, ta e kam tonë gjithë për i të dalë. Ose to, Abdullaj Momiri, në birë i Omiri, thonë nëse i të në një e namazin dhe gjëmat, e kompeson të atinësit, fale gjithë natën dhe i gjësë. Që ne përshemë, namazën e gjëmat nuk të ekziston fare në listë. Nuk është problem të këne e mështë, në rëzit më është një ju të fare. Nësë ata këmë pas një jetë tjetër. E Buderda e po, radiallahu anhu, kjo është afturon e normalë për Gjeberi, thot, dynja në duke për tre gjore. Të dynja e duke për tre gjore. Me ne në ato vete ku jetër dhe mere të tja, i lajka të që me i përthy, me i përthy gjunjet në vendet ku përmendit zonjë dhe jetë tje. Një, e dyta, të agjërojë të në ditët e nëzehta, dhe e treta, që të ripa gjumë, për të ashtu e po të bufanë, një fjarë, për të ashtu e po të dua jetë në kësaj pohë. E po të taj e do të dy njërë, po e se që nuk dhe dy njërë, ne e du si në gjithë rëzë, që po të taj e do të përmabet tjetër, pëse? Se shpesonë të diqka masë të cedë njërë. Përse dohet se vajza e rëbjet nuk hejtën i tatjatën korban, i
posedeva le magie, gota da nebo il babbo, o babbo e fa. Se gamo si deve dire che sono in giù con te, non c'è giù. C'è da, babbo e fa è caso di frutta e capa giù sia. Ca frutta. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Örneğin Allah'ın Celle Celaluhu mirsiydi ve hikmeti zavdu çok şimdi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem. Atëherë tham, logaria e punve për para se me i bo punët, logaria e punve gjatë bërjes e punve, logaria ose marjen logari në basi bëhen punët, tham, ndëshkimi atëherë kur zbën dobi ai pendimi kështu i thjesht, tham përpjekja e përhershme dhe e vazhdueshme dhe duke edukuar. E gjashta, qortimi. Si ta qortosh? Zoti thot në Kur'an, fa dhekir fe inna dhikraten fa ul mu'minin. Përkujto thot, se përkujtimi i bën dobi kujt? Besimtarve. Nëse nefsi jot
nëse ti je besimtar i vërtet dhe e qarton veten tatë, do t'i bëj dobi, se kështu thot Zoti në Kur'an. Se ne kujtojmë se kur ka thonë Zoti fedhekir fejnë në dhikrat e në faul muminin, përkujtoj se përkujtimi bën dobi besimtarve, do më thonë për tjerët, përkujtoj njerëzit, ore edhe ti vetë, përkujtoj veten tatë, qartoje, këshilloje. Inë nëfse, le maratun bisu. Nefsi i njëri jutë, natyre e ti, është atil që e udhëzon njëri nga i keqë. Atër që duhet me bo? Duhet me thonë prit. Prit se dënimi është i ronë. Gjenemin nësë për të bajmë zjarën e kësaj bote, jë më të bajmë zjarën e gjenemit. Këshiloj e më bo. Foli. Për këta është që janë tre jetë shumë interesante që trajtojnë situatën e njëri jutë. Në raport me adhurimin, në raport me jetën e kësaj bote dhe në raport me jetën e botës tjetër, në raport me adhurimin, flet Zoti xhelalul për një grup njerëzish që kur adhurojnë kanë një problem në zemrat e tyre. E ky problem është se janë të hutuar zemrat e tyre kur adhurojnë. Në raport me jetën e kësaj bote, thot Zoti, "O ma min dabatin illa 'ala Allahi rizquha." S'ka gjallës, vetëm se Zoti ka marrë përsipër furnizimin. Pas kujt po vrapon? Dhe e treta, u anlejse lili insani që ka të bëjmë për botën tjetër, i lama se a një jutë në botën tjetër, s'ka për t'i takuar vetëm saj që ka punu njetë në kësaj bote. Atër mundohë që këto tre ajete kuranore t'jen këshilluset e tu më të mirë. T'jen këto tre ajete kuranore këshilluset e tu më të mirë. Kur t'jesh në adhurim, thuj vetë sa të mosu huto, se i përpara të madhit Zot. Kur bëhet fjalë për dynjan, thuj vetë sate, më me qetësi se fund e fundit risku është në dorë të Allahut dhe Zoti ka garantuar furnizim për çdo njeri. E nëse bëhet fjalë për ahiret, thuj vetë sate, kujdes se si takon njeriu vetëm sa ai që ka bën. Mos kujtoti se nëse nuk e përgatit ke për të marrë punën e anjonit, që i kanë humbur punën e rrugës. Askujt nuk i humbin punën e rrugës. Atëherë siç e tham para namazit, thot Mansur ibn Ammari, thot shkova një natë thot një xhami të Kufës për të fal namaz natë. Thot dhe aty thot dëgjova njërin që po bënte një lutje, dua. Ky tani e ka regjistruar lutjen e tij. Thoshte ja Rabbu wa izzatuka ma aradtu bi ma'siyatika mukhalafatak. O Zoti im, betohem në madhështinë dhe madhërinë dhe fuqinë tënde se kur të e bona gjunahin nuk është se desha të kundërshtoj. Pa nuk e bona gjunahin se desha të kundërshtoj ty, o Zoti im. Wala asaitu idh asaituka wa ana bimekanika jahil. O Zot, tha, atëherë kur e bona gjunahin, nuk është se isha i panjohur për pozitën tënde, për mikshirën tënde, për madhështinë tënde. E kom bo me koshiencë. E kom bo, po e kom bo me koshiencë, o Zotin. O Zot, kur e bona, nuk është se si u friksoj isha dënimit tënde, ama e bëra. As nuk është se besoj isha se në atë moment nuk po më sheh. Po alakin, se u alet li nefsi. O Zot, nefsi më mundi, nefsim. Nefsi më mundi. Fa anani ala dhalike shikveti. Jo vetëm ka që Zot, po të hershmet e mia o bondim për nefsin tim që unë bisha në këtë gjuna. Wa gërëni sitruke el mërkhi alej. O Zot, më mashtroj perdja jote që më kishtë mbuluar dhe nuk po më shihni njerëzit. Fa asej tuke bi gjehli rasht në gjuna për shkak të ignorancës time. U khalaftuke bi fi'li
e të kundërshtova me punën që bëra. Femen min adhabika al-ana yastanqidhuni, o Zot, prej dënimit tët, kush mund më shpëtoj përveç teje? Au bi habli men a'tasimu idha qata'ta hablaka anni, o Zot, me çfarë litare duhet kapë mund qofse ti mua pret litarin? Wa aswata baina yadayka gadan idha qila lil mukhaffifina jawizu wa qila lil muthaqqalina hattu amma al mukhaffafina fa ajuz amma al muthaqqalina fa ahud. O mirë për mua, nesër kur do të dal përpara teje, a do të jem me ata që do të peshojnë lehtë apo ata që do të peshojnë rënd? Me ata që do të peshojnë lehtë, e do t'ju thuhet kaloni, apo me ata që do të peshojnë rënd, e do t'ju thuhet ndaloni, e nuk e di, o Zot, se do të jem për atyne që do të kalojnë, do të peshojnë lehtë, e do të kalojnë, apo për atyne që do të peshojnë rënd, e do të bijen, do të qëndrojnë. Kullema zadet, kullema zadet hasenatuke, zadet dhunubi. O Zot, o të sa më shumë ti mi kështu të mirat, unë kam shtu gjunahet. Wa kullema tale umri këthurat dhunubi, se gjati, maansi, thot o Zot, dhe sa më shumë mushtok ka umri, mushtokën dhe gjunahet. Fa ila meta etub wa ila meta eud, o Zot, kur do të pendohem unë më për kësaj punë që po bëj, e kur më do të kthehem tek ti e të heq dorë? E ma aneli en estahje min rabbi, a nuk ardhë kohë që të kem tur për Zotit tim? Kë një për i drejtohej natën, a nuk dinë nëse po në gjondë të dikush që të na ipte neve këtë duan të lutjen. Për i drejtohej vetës, për i drejtohej Zotit, dhe në fund farë si e mbylli, e mbylli duke qërtu vetën e ti. Qëfar tha? E ma aneli en estahje min rabbi, a nuk ka ardhë kohë që të kemë tur për Zotit tim? Dhe e kur të vazhde kështu? Që ne duhet të mësëm vetën tonë, me qortim, duhet të mësëm vetën tonë. Foli, foli, thuj, ore, ku po shkon? Po shkon kështu? Thuj vetës tate, mësohu. Mësohu, ti thush vetës tate, prit, se nuk është kështu puna. Ku po shkon? Qortore me ma, a je besimtarë? Nëse je besimtarë dhe ti e qorton vetën tate, ka për ti botë dobi. Edhe ne shpesëm se gjithë jemi besimtar, e në momentin që nuk jemi aty ku duhet, të rriqja veshën me testate. Po jo duke kap kështu. Po duke këshilu. Dhe këtë thonë, ja nefsu, innema hije nefsetun wahidetun, wa imma ila l'gjenneti, au ila n'arë. Thuj ve testate, ora, njëherë ma e bëzotu këtë shansë dhe këtë mundësi. O do të përfundoj në xhenet ose do të përfundoj në xhehenem. Thot njëri dhe ta mbylli me këtë. Një ditë thot në xhami namaz natë dhe ky kishte shku mu fal natën. Shof njëri thot që ishte në xhami edhe po rrinte. Afrohem, afrohem, pra i thot nuk po ndinte gjë. Afrohem e kuptova thot që ishte Ibrahim ibn Adhem. Unë thot fillova duke u fal, pa i nuk më ndjente, po e shifsha. A i tha ri, ushtri, u qu, su fal fare. Nuk u fal. Atë natë nuk ishte fal hiq. U rëtullon të tha, këthen të, u qon të. Nëjse, kër erdhja i kujtestari gjami sinezi, kandilat e kutigjonet e tjerë, u shduk për disa minuta, shkoj mori abdes edhe erdhë si njështë zakonëshëm. Kanë qenë qëtë, menëshëm. Edhe erdhë thot u fotë si njështë zakonëshëm,
Ja, thot kështu. Thot dhe kur erdhin që do të thonë që të bëj gati, thot e pash që shkoi diku këtu, këtu tani e kishte vënë në sinjestër. Tha as nuk mori abdes. As nuk mori abdes. As i gjota u thirë zani, fali sunetet, u thirë kameti, fali farzin, fund fare tha, kur po dilin nga xhamia i thash, o filan. A them diçka? Thot po. Thot mos ngjel atë, jo, thot s'ngjel atë. Sotore thot, ti mërëm thot, i e shtri, i e qu, i e ull, i e këthy majtës, djathës. Pra ke fle gjumi thot. Fund fare thot u qove, thot fale sunetet, fale farzin, gjithë gjomi. Thot pa fale, robi pa abdese burë. Si është këpun? Edhe i thot, jo për zotin thot, nuk kam fle gjumë fare mërëm i thot. Për thot, qa përbërës e ti, u shtrive? Thot e menojsha vetën ti me sa në gjennet dhe në gjehenem. E shë kalu gjithë natën më këtë mua betë. Thot e menojsha vetën ti me sa në gjennet sa në gjehenem. E së më bojtë asë i herë mirë. Kër e menojsha thot vetën ti me në gjennet, thot e shë pritë se jam dy njo, ma shtrim. Kër e menojsha vetën ti me thot në gjehenem, thot e shë mos që e ka kishtë problemi, dhe më thonë që e ka situatë shumë vështirë. E kështu e kështë e kalu gjithë natën, duke qërtu vetën e ti dhe duke thonë pritë. Njëri, prej burave të moqëm, ka bërë një liber, vetëm për këtë punë. Edhe e ka titullu librin, si kur ti ishe ti. Edhe ka përmenu udhëtimin e një jutë, nga momenti i daljes shpirtit, deri në përfundimin e ti. Në Zotën Xhelel Xhelaluhu që të na fali, edhe të në mëshirojt gjithë dhe papërjashtim. Në Zotin që t'jemi për aty në njërë cilët vazhdimisht kontrollojnë, mbikëqyrin punët e tyre të mira, punët e tyre të këqija, mbikëqyrin farzin, mbikëqyrin haramin, mbikëqyrin halalin, për aty në njërë që mbikëqyrin vetet e tyre para se më punu, gjatë punës, mbas punës, për aty në njërë që përpiqen dhe mundohen për të arrit mbikëqyrën ndjesin e duhur të mbikëqyrës Allahun Xhelel Xhelaluhu. Lusë Allahun që të në falet në mëshiroj gjithë dhe pa përjashtim. Subhanak Allahumma, bihamdik, nëshhedu an la ilaha illa ent, nëstaghfiruke. Allah është shpërblet me xhenet.